Ju përshëndesim nga gatimin, mirë se erdhët, bashkë me Katerinën. Ju përshëndesim Niki Anvisa, ju urojmë një ditë të bukur dhe ftojmë këtu menjëherë për të filluar me recetat që neve kemi përzgjedhur sot dhe siç e shikoni, kemi mbushur tërezën tonë. I kemi dhënë shumë rëndësi si bukës. Tek tradita më duket se që kemi sot. Tek tradita faktikisht, po i kemi si thua moderuar pak. Do t'u them Anvisa dhe për shumë këtë që do të përgatis me bukë edhe me filetun e pulës, më ka ardhur ideja domethënë asaj për sheshit. Për sheshin do një qiko për të bërgati, po do të shikoni sot se si do të asilë për shëmbull një recet që mund kaloni vaktin akoma edhe të drekës me një salat jeshile ose një mix salat, por jo vetëm mund kaloni edhe mbasditen, darkon, do me thonë një mbasditen, darkon. Sepse mbasditen neve mund të shiojmë një, si thuash, një pije freskuse, një pije freskuse, ose një qaj, sigurisht, dhe për dark, kemi këtë lloj gatimi që unë do t'ju them mbas pak, sepse do filloj me gatimin e parë që do të bëj edhe bukë të ëmbla. Ti nuk ju ndave kësaj shije së qeshis. Ç'është vërtet më pëlqen. Nuk e di pëlqen kaq shumë kjo shije e qeshis. Më pëlqen edhe qeshis, faktikisht edhe portokallës, edhe limonit. Të treja kanë një shije fantastike dhe më pëlqen shumë sepse si thua më freskojnë. Nga stevia, besoj nga ëmbëlsia natyrale. Ose duke u nisur nga ëmbëlsia natyrale, mendoj që të ëmbëlsojmë dhe unë natyralisht. Bukur e thënë. Fix për një reklam të bukur. Falem të receta e parë, tani bukë të ëmbla me djallë dhe për shofu në tabel. Ja ku i kam unë këto bukët e ëmbla, ja ku i kam gati për t'i vendosur në furë, po më për para se t'i vendosë në furë, do t'bëj dhe një lyere që do t'bëhet me një të verdhë vezë dhe me pak vaj të zakonshëm, dhe kemi këtë furçën këtu, që këtë dhe bënë mësë mirë i Niki. I lyen ato bukët Niki dhe sigurisht neve jemi kujdesur më përpara që e kemi të ndezur furën në një temperaturë 180-200 gradë dhe do t'i lëm ashtu 25-30 minuta dhe do t'i jenë gati. Por këto bukët si janë bërë dhe me çfarë i kemi mbushur? Këto bukët do të bëhen. Produktet për të përgatitur këto bukët i kam këtu. Kam maja, një lugë të çajit, kam sheqer, një lugë të supës, kam një të plotë vezë, një filxhan qumësht të vakët, pakës krip dhe 400-450 gram miell. Kjo varet nga, do me thënë, loj miellit, sepse nëse do të kemi një loj miellit që ka nevojt për të thitur pak më tepër lëngje, se brumi do të nga bëjt si një brumë buke, ose si një brumë për këto, për pregati. E kemi gati, Niki. Ta vendosën të një në furë këta? Po, e kemi gati për ta vendosën në furë, por se si ka haritur, do me thënë, për ta vendosën në furë, ne do të regojmë tani. Zëmë brumin, dhe mundësisht, nuk e disi, kemi shumë gatimi për të bërë gati, por ideja është kjo, që mos të pëjtë duartë. Në gjitha. Mos të pëjtë duartë. Do t'i trazosh me një lugë? Tani, po, një lugë do të më duartë. Pra, m 500 gram miell. 500 gram miell. Një lugë që të më duhet për gjitha. Këtu kam sheqerin e majan, gjithmonë unë kur pregatis këto brumrat dhe përdor majat, të thashë. Do të kesh një informacion dhe je eksperte për këtë pjesë. Po, këto do të bëjnë një reaksion të dyja me njëra tjetrën. Ato bëjnë një reaksion dhe si thua, sheqeri është ushqyes i mirë i majas dhe i jep si thua ushqim majas për ajo të si thua të fillojë të punoj, mikroorganizma dhe saj të fillojnë që të punojnë, të kërkojnë që të ushqen. Dhe me qëfar do ushqen? Me mielin, me miel, me qumshin, këto produkte që neve do të hedhim brënda. Pasi kemi hedhur majan dhe sheqerin, i bëjmë një përzierje të mirë, tani shtojmë edhe kripën, një dorës krip, sepse nga që do t'i bëjtë situash dorës majës, sepse dorës është shumë, por një majës krip për t'i bërë, do me thanë, edhe të ëmbla dhe ju se do t'i bëjmë të ëmbla plotësisht, e këto do t'i mbushim e djathë bebin e më brapa. Do të shtojmë këtu edhe një vezë të plot, dhe ndërkohë do të shtojmë edhe qumështin në mënyrë graduale, qumësht të vakët. Po të vakët. Dhe do t'a punojmë sa t'na bëhet një brumë. Një brumë. Po pas të t'a lëmë në të qëndroj për të ardhur. Po, do t'a lëmë të qëndroj për të ardhur. Është shumë e rëndësishme që... Dhe më thonë se janë si të kundur të qëndroj për të ardhë, po që të qëndroj për të fryrë, është ide. A, sigurisht, për të rritur vëllimin, themi ne, për të dyfishuar vëllimin. Tani, pasi kemi bërdo me thënë pjesën e parë me lukë, e trazojmë pak me dorë, edhe bëjmë këtë përpunimin me dorë. Sepse du të dim një gjë që sa do të kemi makineri për të apunuar brumin, si ngrosia e dorës nuk ka. Brumi do dorë. Për të bërë brumi i mirë, dhe është ai brumi që na sjell tek tradita. E punojmë të fitojë një elasticitet, madje mund ta punoni edhe në tryezën tuaj, dhe pastaj, pasi e keni punuar, do ta lëni që të vijë. Të qetësohet, të vijë.
Do të fillojmë pastaj që ta ulim, domethënë ta punojmë prapë dhe të bëjmë bukët. Do bëjmë bukët dhe ti mbushim. Tani po e lë faktikisht të niki sepse më duhet që të kaloj dhe në fazën tjetër. Të duhet për këtë punë. Tani kjo duhet mbuluar me një letër guzhine. Unë mbuloj me një letër guzhine, ti pastron duar, shkëputemi për aksionin ton publicitar dhe rikthehemi për të vazhduar punën tonë. Por i kthyem, vazhdojmë të gatuajmë bukë të ëmbla me djath bebe. Ashtu si që ju thashtë të dashur Anvisa, pasi e punojmë brumin, e lëm që të vit, duke mbuluar me një membranë guzhinje dhe lëm në një ambient të ngrohtë për të ardhur dhe për të dyfishuar atë volumin. Ndërkohë, si që shikoni këtu, nuk është kjo ajo brumi i parë, sepse thash nga i brumi që unë pregatita, gjysmën e kam punuar që kam bërë ato bukët e para që kam vendosur në furë për të bërë gati. Dhe kjo është një pjesë tjetër që kam bajtur thjesht për të treguar juve se si. E shikoni se sa elasticitet ka përfituar dhe e kemi gati këtë brumin tani, urdroniki, ta punojmë. Pak, shumë pak, s'ka nevoj që të punojt shumë, sepse është mjaftu shumë mirë, dhe ose me dorë, ose me dhe një thik, po edhe me dorë, i bëjmë kështu kulaçka. Dhe këto tani, e hapim këtu një piesë në qëndër, faktikisht, kjo është i vogël, si krem djathi, pra. To djath bebe, mund të ndajmë. Nëse i doni t'i bëni kulaçkat pak më të mëdhaja, top, thë do me thënë, të tjenë pak më të mdhaja, unë ato që kam vërë brënda, i kam vërë pak më të mdhaja, dhe i kam vërë një djath të plot brënda. Por tani me që se këto janë më të vogla, i bëjmë në këtë mënyrë, pasi i kemi vendosur djathin brënda, lehtas dhe bëjt shumë e mirë niki, dhe bëjnë shumë të buta, për arsye të qumshit që neve kemi punuar, do me thënë, me këtë loj përpunimi. Tani këto, ose mund t'i vëni në një forum të kekut, dhe nëse i bëni kështu të vogla, i bëni rreth e rrotull, do t'i lëni që ato të vinë prap, duan një 20-30 minuta, dhe pastaj do t'a vendosni në fur, dhe një fur të nxehtë më përpara. Pra e vendosim, ne i bëjmë këto që kemi këtu. Po, dhe lëmë të vi, dhe ne pas publicitetit të radhës, do të kemi sërisht, ja pikërish ato bukët, më duket se kanë marë. Kanë marrë faqe këto, Katerina, për shkak të vizës që ullës. Jo, kemi pak më te për temperaturë të soba, Niki. Mund të ullës, se vetet e 180. Nëse mund të më ndimoni në kamerë, ullës. Se e kemi të nxehur më te për dhe prandaj. Unë e ulla pak temperaturën, në mënyrë që gjatë kohës që ne do të shkëputemi, ato të vazhdojmë procesin e tyre të pjekjes, ne do të bëjmë edhe të fundit, po. Në t'i lëmë të vi, kemi dhe brumin që do të i duhet kohë. Do të ambulloni me një pecet kuzhine, do të alëni në një ambient të ngrohtë të dhomës tuaj. Do t'i lëmë të vi, do t'a vendosim në furë për të pjekur. Lexojmë edhe njërë menun dhe takojmë në pjesën tjetër me një tjetër recetë. Një tjetër recetë dhe kjo shumë interesante, një recetë thjeshtë e shpejt me bukët që kemi, mund të kemi bukët. Riciklim bukësh. Riciklim bukësh. Do t'jetë më mirë. Oke. Atërë menuja, bukë të ëmbla me djath bebe, përdorëm 500 gram miel, një lukë supe sheqer, një lukë qaj majatë, cila do t'i bashkoni bashkë. Një filxhan qumësht i vakët, një ves pak kryp, një lukë gjelle gjalp, një pako djath bebe. Këto janë përbërës e takojemi në pjesën tjetër. Tani, bukën e thatë që në kam betur, përveç se mund të bëjmë një recet me vez me qumësht në kësiel dhe kemi në balkanu.com, përveç se mund të bëjmë trana, mund të bëjmë edhe me fileto pule në furë. Pse jo? Që të nësiel atë idin e përsheshit. Përsheshit që ne e bëjmë me kulaqë. Nuk të bëjmë me kulaqë sot përsheshin, po të të bëjmë me bukë. Dhe si do të bëjmë? Pra, do të kemi dy fileto pulet, pra do të kemi proteinën e pulës, dhe do të kemi bukën që kemi nevoj që dhe bukën të konsumojmë. Se shumë thonë, kam dëgjuar në bisedat të ndryshme, Niki, që thonë që unë nuk ha bukë, po ha vetëm salat, po ha këtë, po ha atë. Katerina nuk është me këtë ide? Jo, nuk jam absolutisht, unë e filloj më njëzit edhe me një fetë bukë, edhe drekën e konsumoj bukën, edhe në darkë, po sigurisht, do me thë
që mbaret nga lloji i organizmit dhe i metabolizmit, ëh, se tani metabolizmi jot është shumë i mirë me sa shoh. Shikoj, nuk do të thot ajo Niki, nëse njeriu ushqehet me të gjitha llojet e produkteve ushqimore, mendoj se edhe dhe në sasira të vogla ka të bëj kjo. Nuk është që të ulemi dhe të hamë një bukë një herë, dhe të flet, ose kjo aktiviteti fizik pas e shtjetër gjë. Duhet ta bësh ti në tavë këtë recetë. Atëherë, un fillimisht kam vendosur dy filetot e pulës, më falni, për tu zier. Por më përpara kam vendosur ujin të valoj me dy gota, domethënë ujë të valoj, dhe pastaj kam hedhur filetot e pulës brenda. Dhe pse bëhet kjo? Bëhet sepse filetot, nëse i hedhim në ujë të ftohtë, ato si thua, lëshojnë komplet lëngjet edhe na thajnë. Ndërsa në momentin që i hedhim në ujë të ngrohtë, ato na ngelin të buta në brendësi, sepse bëjnë atë korën sipërfaqësore dhe kështu përfitojmë një fileto të butë dhe të shishme. Po. E kemi zier, i kam të zier dhe kam këtu gati dhe tjetra do t'i presim faktikisht, mendoj domethënë që i bëjnë edhe në fije. Mua nuk do të më pëlqejë në fije, do të më pëlqejë ti pres kështu në drejtim të kundër të fijeve. Edhe në pjesë kubike. S'ka nevojë që ti bëjmë në fije. Ja kështu i kemi mirë. Në këta mënyrë. Atëherë heq presë dhe fileton tjetër dhe këto lëngjet do të më duhen për të zbutur bukën. Do të hedhim aty te tenxheria me Jo, do të hedhim atë në tavë, ja tani Nikit lutem, para se ta hedhim do të marrim pak gjalpë që të lyejmë atë tavë. Patjetër, ja e marr unë gjalpë. Ja, kemi gati fileton. E kemi këtu. Marr një lugë më mirë. Dhe do të shtrojmë, besoj, fetat e bukës në një tavë. Marr pak gjalpë? Po, mund të marrësh pak gjalpë. Veç se, nga jo tradicionalia, unë heq, do me thënë, shtoj këtu edhe pak djath, djath të verë, që për të bërë atë si tuash pjesën si përfajsore, të kemi edhe ato kalciumin e djathit, të kemi në qikë më të pasur gatimin tonë. Edhe kjo lloj recetë shumë mirë shoqërohet me një salat, shumë gjyshe, si që kemi në këtu, me plot vitamina. Mund të vendosësh Niki këtu që të tregojmë tamam ashtu se si do të bëhet. Tani kemi pjesë të bukës, si shikoni dhe neve kemi këto bukë të thata, dhe i bëjmë për shesh. Po. Kujtojmë atë për sheshin që bënim kur kemi qenë fëmijë me qumësht, që bëjmë edhe sot me kos. Me kos, po edhe për sheshin e me gjeldeti. Me gjeldeti, pa tjetër. Por, thash që nuk do të bëjmë e kulaç, e bëjmë e këto bukët. Ja, edhe pak. Tani, këtu, do të aspërkat me nenexhik, vjozën. Nenexhik. Nuk e di nëse kemi të shkruar në tabelë, që është e vërteta më erdhi për momentin kjo ide. Jo, nuk e kemi shënuar, do ta shtojmë. Nuk ka problem, duhet shtuar, faktikisht e jep tjetër shije. I jep një shije shumë të mirë. Po. Kështu që është mirë që ta shtojmë tani. Copat e filetos. Se do ta bëjmë me dy shtresa, gjysmën, domethënë një fileto në shtresën e parë dhe një në shtresën e dytë. Po. Të edhe dhe pak. Ja dhe këtu. Tani, të hedhim një sy bukëve tona se bijem pas recetave në Katerina dhe nuk shohim se çfarë bëhet këtej. Pas temperaturë të lartë soba. Ja, do t'i lëmë dukuloj. Jo, mirë është, mirë është, shpesh se ule Niki të kulloj. Po. Ule se nuk ka nevojë që ta heqim, duhet të qëndroj akoma këtë kulloj. Dhe i presim derisa të përfundojmë edhe tavën ton. Ja dhe pak, sepse këtë do ta vendosim pastaj në furrë dhe kjo do qëndroj në furrë. Do i hedhim edhe. Pra dy fileto pule, të cilat i zjejmë, dy gota lëng këmishi nga filetot, pra lëngu i tyre, 4-5 feta buk, 100 gram djath, vaj ulliri gjalp, krip piper, salat për servirje dhe nenexhik mos haroni, aty po do të tekni piper. Piperin edhe kripën. Po krip faktikisht kam hedhur tek lëngu, kështu që nuk do të jetë, buka ka krip, nuk ka nevojë që të shtojmë. Do t'i shtojmë vetëm, më pëlqen edhe pak freski për këtë jeshillëkun se do të ngelet kështu. Ani, nuk hidhet aty këtu, do të hedhë në gjithë situash tavën time. Si përfaqen. Po, ndërkohë tani do të shtojmë edhe to fileton e pulës. Dhe si që shikoni, i kam të prera kështu edhe janë edhe të buta. Në rregull, kemi përfunduar. Do të hedh. Në fund do ta hedhësh djathtë. Lëngun, lëngun dhe në fund, po.
ato vezët dhe qumshi aty është për një recetë tjetër, është tjetër ajo, është një recetë tjetër, shumë frymëzim sot. Edhe ajo bëhet niki shumë e shpejtë dhe shumë e shijshme. Është mjaftueshëm. Do ta spërkas me pakës piper. Do t'i hedh edhe djath. Djath të butë. Dhe gati për në furrë. Gati për në furrë. Tani mirë është t'i hedhim pak gjalp aty këtu. Që thotë Ani, sepse duhet t'ja thonim këtë. Është shpreha me përdorë, Katarinës, aty ime. Këtu, kur hedhim gjalpin, apo... Ashtu. Tani me se ta hedhim, produkte. Me lugën, nga, kjo luga e gjalpit. Me një lukë ose me pirun të vogël. Po t'na duhet. Për ta... Për t'i shtuar pak këtë gjalp. Do të shkri, do të ambaj të butët e djathin edhe... Dhe do marrë edhe pak shije. Kemi nevoj të konsumojme edhe pak gjatë. Unë po e vendosë këtë tavë, të cilën do të shihni të pasqyruar në balkan.com, sepse nuk do kemi kohë për të apritur dhe sa të piqet. Nuk është, po se gjithë shumë kohë, neve do të shikojmë. Unë jam e sigur që të kohë që do të jetë, do të tregojmë, do me thënë, aj sa do të jetë në atë fazë që ne do të kemi, në momentin që do të rikëtejmë. Edhe kjo 180-200 gradë dhe do t'a lëmë 20-25 minuta dhe do t'a kemi gati. Do t'a kemi gati, do t'a lëmë të qetësoj dhe pastaj do t'a servim me një salat shumë gjyshe, me plot vitamina dhe shije. Dhe me njërë me recetën tjetër, sepse do t'a... Atere, edhe receta tjetër, Niki mos ma hiqë bukën se sot jam veshë të buka. I kam gjitha me bukë sot. Kam vetë gjithë bukën e javës për t'a ricikluar. Ambisat kemë... Sot të shikojnë edhe shumë. Mos kanë qumësht. Mos kanë qumësht. Receta që ne në bënë që të riciklojmë me të vërtet bukën. Si unë ne përmonda shkarazi këtë recetë që parë, po që unë ka për ta përgatitur sot. Fillojmë fillimisht me të bërë përshesh. Me qumësht. Omlet. Do tjetë përshesh, do tjetë omlet kjo. Atere, hedhim, e bëjmë përshesh dhe më mbrapa. Këto do të rajim vezët. Do të shtem përsheshin brënda tek vezët, ndërkohë do të kujdesim tani për të vendosur tiganin, si e kemi... Kemi vezur furat, për s'kemi ndez këto, nikineve, sobat. Ngohet me një herë, ndërkohë... Që kemi nevoj që të... Ti kemi të nxeta të dyja. Ja, kujtojmë zonjave tona omletën, me vezë dhe qumësht, e ke aty tiganin? Po. 4-5 feta bukë... 5-6 kokra vez, një filxhan qumësht. E nuk janë shumë vezët, Niki, që e theme kështu. Jo, jo, e kemi shënuar 6-6, përndaj. Nuk e kam gjë me vezët, se omleta me vezë bëhet. Jo, me ndova se mos të dukën si shumë. Jo, jo, nuk më dukën shumë, se kjo nuk është recet për një person, apo jo? Përndaj, kështu që nuk është, nuk janë shumë. Tani, këtë pirun, e kam pas që kam hedhur gjalpi. Ndërkohë do të lyej tiganin, do me thënë do të hedhë shumë pak vaj, nuk do të hedhë vaj shumë, sepse do të apjek ma sakt, jo të askuqë. Do të apjek fileto, të hedhë edhe këtu të tiganit tjetër, që ti kemë të dy tiganit. E ke që është se kjo omleta në duhen dy tiganit, por dhe këtë neve mund të vendosim në furë për të bërë gati, do me thënë. Por kjo është me e shpejtë, kështu që e bëjmë në këtë mënyrë. Unë do t'i sjellë bukët këtu, sepse do t'i bërë më shumë, Katarina. Po, mund t'i ndjerësht, t'i sjellësh, po, po. Ne duham këtë ngjyrë të mbajnë ato, apo jo? Janë fiks bërë ato, kanë ardhur të mamë, jo, jo, janë shumë shumë mirë. Janë mirë, ne do t'i kësejmë edhe këtu pasaj, po t'i lëmë pak të kjecojnë dhe pasaj do t'i kësejmë. Tani, këtu kemi hedhur piper, do t'i shtoj edhe pak majdanoz. Pastërim pak të rjezën vetëm niki. Pra, piper, vezët, qumshi majdanos. Tani këto bukët. Buka qumshtin. Nëse kemi qumësht shumë, e heqim, nuk e hedhim të gjithë të qumësht. Si është duam të zbuten. Të nëzbuten. Kështu që ne e heqim, ma djetë marrë një lukë, sepse... Ta japu një lukë. Urdhëro. Faleminderit, Nik. Ja. I heqim dhe i hedhim. Ju mund t'i bëni edhe me dorë. Kjo është një omlet e shpejt, që edhe kjo omleta, përnda i kam bërë të salatën, të treja këto gatimet, shoqërojnë shumë mirë me të dyja, faktikisht, sepse ato kulaçet do të më përqente shumë me një gotë qumësht, ose me një pije freskuse, do t'ishte më mirë. Atëre, u bë fiksë dhe tigani. E ka nevoj për këta temperaturë. E hedhim.
Do më thonë, Katerina, me këtë recetën të regonë që ti, pavarësisht se mund mos kesh asë një gjënë në shpiti, nuk të leo pangronë. Asë një herë. Diçka e sa jonë ti, Katerina. Diçka, sigurisht që diçka, sepse nuk ka shtëpi që mos ketë qep, mos ketë një patate, mos ketë një kungull, mos ketë një dorë makarona, dhe për të bërë një recetë për të karuar vaktin e drekës, sepse na bëjmë shumë shpejt, mund të bëjmë një gatim shumë të mirë dhe të shishëm, me patate, me qepën, një dorë makarona, një është shumë e kënaqshme për fëmijët e pastër. Ashtu më vete nuk do të na shijonin, por e sjell në këtë formë ka më shumë sy dhe na tërheq më shumë për ta. Dhe nuk e din dhe fëmijët se çfarë kemi bërë, ëh? Kjo është. Do ta mendojnë se çfarë është kjo, në momentin që do ta konsumojnë, do ta kuptojnë se do të ketë bukë brenda faktikisht, fillimisht. Ah, dhe diçka tjetër, unë e solla në mënyrë më të thjeshtë, por mund t'i shtoni akoma edhe ndonjë proshut, ndonjë sallam, nëse doni pak djath. I shkon me thonë. Po ideja bazë e recetës është kjo? Po, e sola unë, e sola në mënyrë më të thjeshtë. Pastaj janë visat nëse duan që të shtojnë diçka tjetër, mund të shtojnë. Por edhe kështu, është shumë e mirë edhe e shishme. E lë edhe pak sfare, do më thonë që të më marë pak situash. Provojmë ta përmbysim, po se besoj se të rjetë gati, duke qënë se ta po e hoqim dhe shenë zetë, kujdes. Dhe të kulloj, dhe të lëmë përmbys që të kulloj me një pecetë si për. Duhet, ka nevoj për një. Që të shikoni. Brënda është djathi bebe. Po, po, do të hapim këtë shikojmë prandaj. Të duhet një thikë. Po, jo këta faktikisht, po. E hapim ansoret që të shkëputet buka, po pa tjetër që duhet të shëndroj dhe pa. Ajo që të shkëputet e faktikisht, Niki, donte e ka nga smua nga veza. Nga veza është të bëra jo ashtu. Pa, është një dryshe do të talëm pakës. Êshtë në zetë, kujdes. Do të bëjmë nuk do të... E përmbysim njërën dhe tjetërën, pra. Pra ne do të kryojmë një omlet me këtë formullë, të cilën do të përmësëritim edhe një herë në ekran, pra omlet me vezë, qumësht, krip, piper, majdanoz, vaj ulliri dhe bukë. Pra, fetat e bukë do t'i njohni me qumësht dhe më pas, e këthem nga nga tjetër Katerina për ta servirur në një pjatë, nëse e kemi mundësine një pjatë e atë për. Ta avën tonë me filet opule dhe me bukë, du të agjeni në balkanweb.com. Me foton për hatëse, duke qënë se i duhet pak ko për tu. Nështë duke më është atë tjetër më të fortën për ta këthyrë. Tava është duke u përgatitur, ne du të fotografojmë dhe du të shiojmë këtu në vilën tonë, ndërko juve bëse se keni mësuar këtë recetë, këto bukët njerë që ngërkan shumë të... Në kanë ardhë mirë, brënda kanë atë djathë bebe dhe në betë vetëm ta provojmë. Për të parë një djathë bebe. Po një bukë duhet të kulloj, ka për shtypje dhe toshta kjo është arsye që ne nuk mund të shkëpusim, e shef? Jo, do të shkëpusim se zbëm, se ndryshe. Oshë e së shpjekur, ndoshta dhe nuk është shpjekur. Edhe në rëmbeu, faktikisht. Se gjdo gjë ka kohën e vetë. Edhe në rëmbeu. Kështu që... Gati me omletën të parë. Po përpiqem që të shkëput nga veza, kjo është ngjitur nga anësoret. Kjo është omleta, e cila nuk të lë të kuptosh që ka bukë në ta, po jo. E shikon ka të nga do dhe pak kjo, prandaj nuk... Donte, prandaj dhe nuk ishte që gati që të nga shkëpuse. U futëm të dyja që ti... Me gjitha të, neve do të vendosim se nga rëmbeu nga lartë. Edhe në angeli nga brënda kështu. Hape njëra të djathin bebe duat të shikoj. Nga brënda është kulluar. Edhe duat të tregoj, jo nuk është kulluar të aman plotësisht, po se tjetëra nëse do kemi defektin tjetër, kemi lëmë vetëm pjekin nga lartë dhe s'kemi vënë në pjekin lartë edhe poshtë. Por, këtë djathin bebe në brëndësi, shkrin, edhe e mira e këtyre bukve është se këto më bëjnë shumë të bukë ta si ma fishe. Dhe këtë ndikon qumshti që i bënë në këtë mënyrë. Pra janë shumë të buta, faktikisht, ta provoj. Të shishme pa dyshim, të se vëm fare në diskutim. Edhe me këtë djathin, Niki. Të lumët, në regu. Neve faktikisht kemi bërë të gabimin, që kemi bërë, si të thuash, vendosur furën betën pjekin nga lartë, dhe si kemi bërë datë edhe kërë. Dhe o ta futin për sërit, do pishe dhe o ti... Nuk ka problem. Nga lartë në duket... Të lumëshin duart, kështë duket e bukur. Ndërsa nga poshtë, neve në ka... Kemi dështuar sot, gjera që ndodhi në guzhinë.
nuk ka dështim në kuzhinë. Ne eksperimentojmë receta me të vërtetë që Katerina ndonjëherë vjen edhe gjatë ditës, gjatë punës, do të bëjë këtë recetën dhe mund mos ketë asnjë lloj ideje të mëparshme. Një nga ato është pikërisht kjo që sapo solli në tryezë. Të lumshin duart Katerina. Faleminderit Nikim. Do të shihemi sërish nesër në kuzhinën tonë, do t'i shijojmë gatimet dhe ju përshëndesim, ju urojmë një ditë të bukur. Mos harroni të klikoni në balkanu.com edhe të na ndiqni në YouTube në News 24 Albania. Miropafshim. Miropafshim. Mos hezitoni të përgatisni se vërtet do të ngeleni shumë të kënaqur. A keni pyetur ndonjëherë se çfarë kemi të përbashkët? Natyrisht që po. Është vazhdimësia. Forca apo inteligjenca? Përshtatja me natyrën apo ekuilibri brendshëm? 70% e trupit ton përbëhet nga uji. Forca dhe inteligjenca fal kriprave minerale. Ekzistenca është uji. Por bëni kujdes, jo çdo uji i ka këto veti. Uji fab, natyrisht po.